Deklaratat e kryeministrit Albin Kurti kundrejt sekretarit amerikan Antonio Blinken kanë gjallur kritikat e ashpra nga opozita. Përderisa bashkëpartia këtë kriju të ekzekutivit kosovar e kanë mbrojtur atë. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Greu Kënjufca tha se SBA-ja është duke keq kuptuar pozicionin e Kosovës në lidhje me situatën në veri të vendit. Ndërsa për paralajmërimin e Blinken, se nëse nuk merren masa raportet mes Kosovës dhe SBA-s do të lëkunden, Kënjufca tha se kjo është një gjë e keqe për Kosovën. Sipas tij, duhen më shumë takime me ndërkombëtarët për të sqaruar pozicionet. Aja që konstatojnë këtë situatë është që jemi të keq kuptuar. Jemi duke u keq kuptuar, më mirë kuptu, do të natyrisht takime edhe ma intenzive, takime ma të thella, ku do me thonë, sepse na nuk kemi marë kurfar, thjesht mu më për më duket që shpesha situatë në është si qeveria, po shkën qatë rrugë, për arsye se qashtu i ka ledzu porosit e shteteve të bashkuarat Amerikës. E lidhër me sankcionet që SBA-t i kanë vendosur Kosovës ditët e fundit, Kënjufca tha se duhet sa më shpejt të bëhet një zgjidhje për të dalë nga kjo situatë. Të gjithë janë të një goje që Serbia e përcakton statusin e asaj që është provokim. E ndërkombëtarët pajtohen krejt me atë gjë. Mua Serbia definon provokimin, ja jap definicionin që kjo provokim, pra, me shku kryetarë të komunave në punë është provokim. Edhe bashkësia ndërkombëtare pajtuhet dhe i thotë Kosovës nuk bën kjo provokim. Kritika dhe shqetësim të madh ndaj kësaj situate patën edhe shefat e grupeve parlamentare të subjekteve opozitare. Nga PDK thonë se nuk do të qëndrojnë duar kryq, kurse për LDK-n, sankcionet janë jashtëzakonisht të rrezikshme për vendin. Kemi kërkuar që ta kemi sa më shpejt një raportim të kryeministrit në kuvendin e Kosovës, mbi krejt atë se çfarë po ndodh pra në veri dhe në raport me aleatët tonë në veçantë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra si grupe parlamentare opozitare kemi kërkuar që në momentin e parë që kryeministri do të kthehet nga samiti në Bratislavë, të vijë para deputetëve të kuvendit të Kosovës dhe të raportoj mbi krejt zhvillimet dhe mbi atë se çka do të ndërmarrë në të ardhmen të afërt. Si duket, raportet me kryeministrin e Kosovës janë raportet të lënduara në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe partnerët e kombëtarë. Prandaj edhe ka ardhur deri te kjo situatë, sepse raportet e këtyre të punës, si duket, nuk kanë besim reciprok dhe në besim. Ndërkaq nga AAK-ja, kanë paralajmëruar mocion mosbesimi ndaj qeverisë Kurti. Zakonisht, një mocion mosbesimi është përgjigje, jo për dëmtu, jo për fitu politike. Se na e dim që ky komunikim nuk është komunikimi që mos shefti ka dëshirë me bo një parti dhe si mund të përcetuat komplet. Po të kemë përgjësi politike, shtetënore, institucionale, me i thonë qeverisë Kurti, me i thonë popullit Kosovës, që kjo është rrugë qore. Sekretari Amerikan i Shtetit, Antonio Blinken, të martën ju ka bërthirje Kosovës dhe Serbisë që të marrin veprime të menjëhershme për t'i ulur tensionet në veri të vendit. Sipas tij, qeveria Kosovës duhet të krijojë mundësi që kryetarët e komunave veriore të kryejnë punën nga lokacione alternative dhe të tërheqin policinë. Ndërkohë, kryeministri Kurti për gazetën The Guardian tha se deklaratat e Blinken rreth situatës në veri janë dëmtuese dhe naive.